Shikuesa ABC News, ju përshëndes, u takuam sërish bashk në Shqipëri sot për të vijuar me zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Do të jemi në një raportim të kolegut Ervin Leka për të marrë dhe për të mësuar më tepër detaje rreth operacionit të policisë së Gjirokastrës në bashkëpunim me forcat RENEA për të vënë në pranga dy persona të shumë kërkuar nga policia shqiptare dhe me rrezikshmëri të lartë, sekondorian Edvin Bode dhe Adriatik Kalemim, të cilët dyshojnë se janë autorët e porositjes së vrasjes së Edmond Papës në vitin 2022. Lidhje me kolegën për mësuar më tepër detaje. Ervin, të përshëndes, si u realizua operacioni i policisë dhe të japim pak më me detaje sa i përket të sagës vrasjeve dhe hakmarjes midis dy grupeve që nga Aleksandar Sadikaj, Edmond Papa, babai i Adriati Kalemi dhe deri tek arrestimi i këtyre dy të fundit. Pra, Bodës dhe Kalemit. Në fakt duhet ta nis nga këto të fundit, ka qenë një informacion i mbërritur në policinë e shtetit se pikërisht tre personat në fjalë të cilët u arrestuan kanë qenë të pranishëm në zonën e Memalijet, ku në bashkëpunim me forcat të repartit special RENEA kanë ndërhyrë gjatë natës për arrestimin e tyre. Në pranga kanë rënë pra Andrea Bode, i cili ka qenë i shpallur në kërkim si ekzekutor i dyshuar i Edmond Papës. Gjarja kjo ndodhur në vitin 2022, po ashtu në pranga ka rënë edhe Julian Kalemi, për shkak se sipas hetimeve të policisë ka mbajtur dhe ka fshehur në banesë Andrea Boden, pra të shpallur në kërkim, ndërsa i treti i arrestuar është Adriatik Kalemi, për të cilin të paktën nga ky operacion akuzohet për armbajtje pa leje, por ka qenë i dyshuar edhe si organizator i vrasjes së Edmond Papës të ndodhur në vitin 2022. Duhet të theksoj pra se Adriatik Kalemi i arrestuar tashmë nga operacioni i RENEA-s në zonën e Memalijajt është të daja i Aleksandar Sadikajt. Duhet të nis nga ky fundit, pasi pikërisht vrasja e Aleksandar Sadikajt në vitin 2022, në qeshor të vitit 2022, me një shpërthim në automjetin e ti tip Golf, një bombë si duket me telekomand nga distanca, i mori jetën Aleksandar Sadikajt. Këtu nisi edhe saga e përplasjeve mes grupit të Edmond Papës, i cili e u ekzekutua më vonë dhe fisit Kalemi, të cilët ishin të afër, pra dajat e Aleksandar Sadikajt. Ndërko, Andrea Bode, të paktën si pas hetimeve që ka bërë policia, ka qenë personi që ka marrë pjesë në ekzekutimin Edmond Papës me 16 dhjetor të vitit 2022 në shenjë hakmarje për vrasjen e Aleksandar Sadikajt, vrasje kjo që u realizua vetëm pak muaj para se të vritej edhe Edmond Papa. Ndërko, po ashtu pas këtyre ngjarjeve u bën disa atentate në drejtim të Adriatik Kalemit, por edhe të vëllait të tij Zamir Kalemit. Duhet theksuar se Adriatik Kalemi, i cili u arrestua ditën e sotme, janë bërë të paktën dy atentate në Greqi, ku një atentat i është bërë brenda burgut të Korydallos në Greqi në dhjetor të vitit 2023, ku aty u plagos nga një shtetas i huaj, por dyshimet kanë qenë se pikërisht kishin të bënin me ekzekutimin dhe rolin që ai ka pasur në ekzekutimin Edmond Papës, shka solli edhe goditjen e tij më thik brenda burgut të Korydallos në Greqi. Sapo ai la burgun, në fakt ai ka qenë me pushime në një ishull të Greqisë së bashku me bashkëtuesën e tij, por edhe me fëmijën e tij, ku në 10 gusht të vitit 2023 në ishullin Paris të Greqisë i është bërë një atentat me së paku 10 plumba, ku mbeti i plagosur, por arriti që të mbijetoj nga ky atentat. Ndërkohë, si duket, pala kundështare nuk është ndalur me kaq, pasi është bërë një atentat tjetër Zamir Kalemit, vëllait të Adriatik Kalemit. Ngjarja bëhet fjalë për 12 janarin e vitit 2024, ku pranë rreth rrotullimit të selitës siç një ndryshe, kur Zamir Kalemi, vëllai Andrea Kalemit, ka qenë duke udhëtuar me një automjet tip Smart, pra i kanë qelluar nga distanca e largët, por aty pësoi edhe një aksident, por nuk mori asnjë dëmtim. Edhe kjo ngjarje në fakt është pa autor, megjithatë policia dyshon se kemi të bëjmë me sagën e përplasjeve mes fisit Kalemi dhe hakmarrjes për vrasjen e Edmond Papës që nisi që me vrasjen e Aleksandar Sadikajt në vitin 2022. Sikur të mos më aftonin këto, në fakt vetëm pak kohë më parë në korrik pra të këti viti, në Memalijaj u bë edhe një tjetër masakër me tre viktima, ku një nga viktimat ishte edhe shyqyri Kalemi, babaj i Andrea Kalemit, i cili u arrestua ditë rezot me nga forcat RENEA dhe reparti RENEA, ndërsa po ashtu mbetën të vrar edhe Gledion Muka e Marcel Qela, ndërsa mbeti i plagosur edhe gjagjaj i Adriatik Kalemit, bëhet fjalë për Artur Kalemin. Pra si duket, policia ka mundur që të vërë në pranga autorin e
vrasjes së Edmond Papës, një nga të dyshuarit si organizator dhe porositës, dhe si duket do të hedhë paktën nëse do të arrijë që të marrë dëshmi për të hedhur dritë mes përplasjeve të dy grupeve që nisën me vrasjen fillimisht të Aleksandër Sadikajt. Ndërkohë për sa i përket zanafillës të kësaj përplasje mes Edmond Papës dhe Aleksandër Sadikaj, bëhet fjalë për një konflikt që mes tyre ka nisur për çështjet e transportit të drogës, për disa ngarkesa të transportit të kokainës mes Aleksandër Sadikajt, i cili u vra në vitin 2022 me eksploziv, dhe Edmond Papës. Në ato kohë dyshua se Edmond Papa me persona të tjerë organizuan pra edhe vrasjen e Sadikajt, ndërsa më pas u ekzekutua vet Edmond Papa dhe sigurisht më pasuan këtë ngjarje me ekzekutime dhe atentate ndaj fisit Kalemi në Memalie. Ervin, të falenderoj për të gjitha informacionet që përsole se e përket kësaj sage hakmarje po dhe arrestimit të dy personave. Falenderit. Mirë, do të rikthehemi edhe një herë zjarrit në fshatin Kallmet, do të jemi me kolegun Gjergj Figuri për të parë në fakt se si po vijon operacioni deri në këtë moment. Gjergj. Gjergj, të përshëndes edhe një herë, avion të jetë situata nën kontroll? Në fakt, dhe temi ka një vatër zjarri që së fundmi është reaktivizuar dhe po përhapet në fakt me shpejtësi edhe për shkak të erës. Në lidhjen para një ore ne folëm pikërisht për këtë vatrazjarri që ishte aktive dhe se duhej ndërhyrja më njëherë për përshuarjen e saj në mënyrë që mos përhape, pasi kishte praninë të errë dhe kështu ndodhi në fakt. Tashmë këto flakë janë përhapur, le të themi ende në një perimetër jo shumë të madh, por që sigurisht përbën rrezik për hapjen e mëtejshme për shkak të praninës së erës së fortë që po flyn. Duhet thënë që në pjesën jugore dhe në pjesën perëndimore janë vendosur edhe zjarfikse sepse ka edhe banesa dhe pikërisht për të mbrojtur banesat pasi drejtimi i flakëve është pikërisht drejt tyre, tashmë janë distribuar këto zjarfikse, ndërkohë që është shumë e vështirë ndërhyrja nga afër për shkak të terrenit dhe siç duket edhe në pjesën pasmehet është pjesë e malit dhe nuk ka rrugë për të cilat mund të mundëson të zjarfikse ndërhyrjen më pranë patrës së zjarrit që mund të shuan të flakët, ndaj dhe mbrojtja e banesave është edhe fokusi kryesor. Aktualisht le të themi ka një distancë të konsiderueshme të flakëve me këto banesa, por që sigurisht me përparimin e mëtejshëm të tyre, por edhe për shkak të erës, rreziku vazhdon të jetë prezent në zonë, ndollën, përveç forcave zjarfikse, edhe ato të shërbimit pyjor dhe të ushtrisë, por që duket se këto të fundit nuk mund të afrohen flakëve, pasi flakët shpesher dalin në lartësi të mëdha dhe mund të përbëjë rrezik edhe për vetë trupat që janë të angazhuara në shuarjen e flakëve, ndaj dhe po mësynohet sigurimi një perimetri që të pengoj përparimin e mëtejshëm edhe shkuarjen drejt fshatit Kallmet i Madh, pasi aktualisht dolën në fshatin Kallmet i Vogël dhe sigurisht për këtë arsye janë vendosur edhe zjarfikset në pjesën jugore, pasi ka një rrugë dhe mund të jap atyre mundësinë që të ndërhyjnë për të bërë një shkëputje të kësaj vate së zjarrit nga pjesa e Kallmetit të Vogël për në Kallmetin e Madh, pasi pastaj situata do të ishte akoma më keq nëse do të kishim një perceptim të kësaj situate. Mund të flasim për një sipërfaqe tokë pyllë në fakt jo shumë të madhe aktualisht që është e përfshirë nga flakët, por që sigurisht duhet mbajtur në kontroll dhe po mbahet në monitorim në fakt nga forcat e shumta për të penguar përparimin e mëtejshëm, por që duhet parë me ecurin e kohës dhe të erës kryesisht, se në vazhdimësi era ndalon, por jo në pak rast ajo merr një shpejtësi shumë të madhe dhe favorizon për hapin e këtyre flakëve, por që mund të themi për momentin nuk ka rrezik të banesave, por që sigurisht duhet mbajtur e gjithë situata në kontroll. E kuptoj. Mirë. Gjergj, faleminderit. Faleminderit për të raportim.
Vjojmë të një 39 vjeçar turk është arrestuar në Tiranë pasi bëri në polici një kallëzim të rrem se i kishin vjedhur një makinë luksoze. Bashk me të është vënë pranga edhe një person nga Tirana që kishte bashkëpunuar në këtë skemë mashtrimi. Policia ka arrestuar Elvis Kosovën si edhe shtetësin turk. Në kërkim është shpallur edhe një 20 vjeçar nga fshati Prush ku gjetet edhe Audi luksoz. Nga hetimet e rezultuese se 39 vjeçari turk ka marrë me qira makinën Audi në Gjermani që e ka sjellë në Shqipëri dhe më pas ka bërë kallëzim të rrem se ja kanë vjedhur në afërsi të një hoteli në Tiranë. Nga verifikimet e kryera ka rezultuar se ky shtetas turk ja ka dhënë automjetin Elvis Kosovës dhe më pas ka bërë kallëzim të rrem për vjedhje të tij për qëllim përfitimi. Një gjykatë në Londër vendosi ekstradimin e 4 autorëve të dyshuar të vrasjes së biznesmenit Ardian Nikulaj. Në shëngjin mes tyre janë 3 britanik dhe shqiptari Edmond Haxhia që dyshohet të ketë porositur ekzekutimin në vazhdim të pasagës së vrasjes mes dy fisëve në Lezhë. Por britanikun e katërt të përfshirë në krim, gjykata në Londër nuk ka vendosur ende për ekstradim për shkak të sëmundjes së tij me tumor. Një gjykat në Londër i ka dhënë dritën jeshile ekstradimit për në Shqipëri të Edmond Haxhis dhe 3 britanikve të tjerë të cilët u arrestuan disa muaj më parë si të përfshirë në vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj me 19 prill të vitit 2023 në lokalin e tij në Shëngjin. Pasi u njohën me dosjen hetimore dhe kërkesën e Shqipërisë gjatë seancës të së martës, gjykata vendosi të ekstradojë Edmond Haxhin, Thomas Mitan, Harry Simpson dhe Harriet Bridgman, ndërsa për Stephen Hunt, një tjetër të dyshuar si të përfshirë në vrasjen e Ardian Nikulajt, nuk është marrë vendim për shkak se ai është diagnostikuar me një sëmundje të rëndë. Disa javë më parë prokuroria e Lezhës dërgoi një letër garanci tek autoritetet britanike, ku me qëllim realizimin e ekstradimit, ran dakord që Edmond Haxhia dhe 3 britanikët e tjerë të mos përballen me veprën penale vrasje për gjakmarrje, që parashikon një dënim nga 30 vite deri në burgim të përjetshëm, por për vepra të tjera penale për vrasjen e Ardian Nikulajt. Por pavarësisht vendimit të marrë nga gjykata e Londrës, Edmond Haxhia dhe 3 britanikët e tjerë kanë të drejtë për të apeluar ekstradimin e tyre në gjykatën e lartë të Britanisë së Madhe. Përsa i përket vrasjes së Ardian Nikulajt, në Shqipëri me 31 dhjetor të vitit 2023 u ekstradua nga Maroku edhe portugesi Ruben Saraiva, i cili dyshohet se është personi që qelloi mbi 6 plumba biznesmeni në Shëngjin. Sipas hetimeve, Edmond Haxhia kishte thurur planin e vrasjes së Ardian Nikulajt dhe për të ekzekutuar këtë plan, si vëzhgues kishte marrë 4 britanikët Thomas Mitan, Harry Simpson, Harriet Bridgman dhe Stephen Hunt, të cilët u hoqën si turist, ndërsa në rolin e ekzekutorit dyshohet se ishte Ruben Saraiva. Pas ngjarjes, Edmond Haxhia dhe 4 britanikët u larguan në Britaninë e Madhe, ku dhe u arrestuan, ndërsa Ruben Saraiva u kap në Marok. Sipas policisë dhe prokurorisë së Lezhës, vrasja e biznesmenit Ardian Nikulaj ishte në vazhdin e zinxhirit të hakmarrjes që familja Nikulaj kishte me fisin Lekstakaj në qytetin e Lezhës. Gjykata Lanëburg 25 vjeçarin i cili vrau me thik në zonën e Astirit një person që tha se i ngacmonte të dashurën, Dermend Keli, tha në gjykatë se nuk donte të vriste 34 vjeçarin dhe se ishte penduar për reagimin e ashpër. Arest në Burgu caktuar nga gjykata e Tiranës për 25 vjeçarin Dermend Keli, që vrau me thik Amarildo Hoxhallarin në Astir. Në seancën e së martës, i riu tregoi se nuk ishte për qëllim të vriste Hoxhallarin, dhe si pas ti, në momentin që ka parë dy persona që i ngacmuan me fjalë të fejuarën, ka zbritur poshtë për të sqaruar, por është sharë dhe ofenduar. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, Keli shfaqi pendes në sallën e gjyqit, ndërsa tregoi se nuk ishte për qëllim që të vriste Hoxhallarin. E pyeta se çfarë bënte, pasi ngacmoi bashorten time. Përdori një fjalor fyes dhe denigrues dhe më qelloi me grusht. E kam kryer veprimin në kushtet e tronditjes së fortë psikologjike. Jam i penduar, nuk kam dashur ta vras. Edhe sipas palës mbrojtëse, 25 vjeçari duhet të hetohet për vrasje në kushtet e rënda psiqike dhe jo në ato të vrasjes me dashje. Në burg do të qëndroi dhe Ardi Marishta, personi që drejtonte motorin me të cilin udhëtonte edhe viktima, Amarildo Hoxhallari. Ai u arrestua për shkak se drejtonte mjetin në gjendje të dhëvur. Pas konfliktit, të dy janë larguar me motor, por pas 500 metrash, Hoxhallari ka rënë nga mjeti për shkak të plagëve të marra dhe ndroi jetën në spital. Ngjarja rënë ndodhi pas ditën e së shtunës në zonën e Astirit në kryeqytet.
E mirë thirrë në studio, vijojmë me lajmet. Inspektorati i punës shkoi dje në mjediset e kompanisë turke Kurum për të monitoruar dhe për të marrë informacion mbi largimin nga puna të rreth 500 punonjësve në të dy uzinat prodhimi është ndërprer, ndërsa në punë janë vetëm rrojet e kompanisë dhe sektori shitjes. Dy ditë më parë Kurum pranoi shkurtimet e punëtorëve dhe mbylljen e aktivitetit në dy uzinat e tij prej disa javësh. Pasi lajmëruar një ditë më parë, kompaninë turke Kurum se do të shkonin për inspektim. Ekspertët e Inspektoratit Shtetëror të Punës zbarkuan në mjediset e saj rreth orës së 10 mëngjesit të së martës. Mësohet se gjatë 3 orëve që ndrim në zyrat e Kurum, inspektorët kanë marrë dokumente për të verifikuar shkaqet e largimit nga puna të afro 500 punonjësve, të cilët kompania turke thotë se po i shkarkon pas vështirësive ekonomike që ka hasur. Në përfundim të inspektimit, drejtuesi i Inspektoratit Elbasan nuk ndau asnjë informacion lidhur me çfarë kishin mundur të shihnin dhe dokumentonin në 3 orë qëndrimi brenda kompanisë që akuzohet se ka eksportuar mallra të rrezikshme drejt Tajlandës. Konkluzionet e inspektimit njoftoi se do të bëhen publike në ditët në vijim. Po të martën pranë Kurum ishin edhe ekspertë të Inspektoratit të Mjedisit, të cilët mësohet se morën mostra që do të analizohen në laboratorët përkatës. Ndërkohë, dy uzinat e kompanisë turke, ajo e prodhimit të çelikut dhe e petëzimit, vijojnë të jenë të mbyllura. Brenda zyrave mësohet se ndodhen vetëm punonjësit e departamentit të shitjeve, e jashtë tyre rrojet e sigurisë, ndërsa qindra punonjës të tjerë janë hedhur në rrugë me pretendimin se kompania nuk po ja del dot ekonomikisht. Ky vendim për mbyllje uzinash e shkarkim punonjësish vjen pas zbulimit të skandalit se Kurum, përmes një kompanie tjetër, ka eksportuar drejt Tajlandës rreth 800 tonë mbetje të rrezikshme. Kurum gënjen kur thotë se po mbyll uzinat pasi nuk ka fitim, pavarësisht se kompania turke justifikon largimet e punëtorëve me vështirësi ekonomike që po kalon bilanci që vetë ajo ka dorëzuar në qendrën kombëtare të biznesit e tregon Kurum ndër kompanitë me fitimet më të mëdha në dy vitet e fundit. Sipas shifrave në QKB, vetëm vitin e kaluar kompania turke ka fituar gati 50 milion euro. Kompania Kurum argumenton largimin e rreth 500 punonjësve me faktin e rritjes së kostove dhe vështirësive ekonomike, por shifrat e dorëzuara në institucionet shtetërore tregojnë të kundërtën e asaj që pretendon kjo kompani. Nga të dhënat konfirmohet se Kurum është një ndër kompanitë që ka rezultuar me fitimet më të larta në dy vitet e fundit. Sipas bilancit të dorëzuar në QKB, Kurum realizoi një fitim prej 78 milion eurosh në vitin 2022, ndërkohë që gjatë vitit të kaluar fitimi neto ishte 44.6 milion euro, shifër kjo edhe pse pak më e ulët, vlerësohet si fitimi konsiderueshëm për një kompani të tillë. Këto fitime të kompanisë lidhen me nivelin e lartë të inflacionit dhe kërkesën për metale, por ky nuk është i vetmi burim fitimesh për Kurum, pasi ai zotëron gjithashtu edhe 4 hidrocentrale, nga të cila siguron energji për aktivitetin dhe shet të pricën, ndërkohë që kërkesat në vend për hekur mbeten të larta në sektorin e ndërtimit. Ky argument është dhënë edhe nga deputeti socialist Erjon Braçe. Duke parë konjunkturën ndërkombëtare të çmimeve dhe kufizimin e tregut ndërkombëtar, veçanërisht Ukraina-Rusia, është më rrallë në këtë periudhë. Patjetër, do e mos që monopoli Kurum brenda vendit nuk ka qenë në humbje. Ka qenë me shumë para. Shikoni, lodra me faliment, apo vështërsi ekonomike tani, që ndodhi dhe që duhet verifikuar se si u mbyll vitin më parë e Kurum, nuk duhet të përsëritet. Kompania Kurum njoftoi një ditë më parë se do të shkurtoj punonjësit pasi po përballet me vështirësi ekonomike dhe se një fakt i tillë nuk lidhet me skandalin e mbetjeve të nisura drejt Tajlandës. Rreth 500 punonjës të kësaj kompanie rrezikojnë që të mbeten në rrugë edhe pse pesha e pagave të punonjësve në bilancin e kompanisë mbetet shumë e vogël. Mirë në vijim, do të flasim për turistët të cilët zgjedhin
kanë sjellur në fakt kalojnë pushimet verore në Shqipëri, por tani në përfundim të sezonit veror, në përfundim të sezonit të pushimeve, sigurisht ata largohen drejt vendeve ku jetojnë, drejt vendeve ku punojnë, por flasim për një fluks në fakt të largimit të emigrantëve, por flasim për edhe turistët, këto janë pamje që janë marrë në portin e Durrësit. Ne do të jemi në një lidhje me kolegun Leonida Musaj, ai disponon edhe të dhëna të sakta nga autoriteti portuali Durrësit sa i përket shifrave konkrete atyre emigrantëve dhe turistëve që largohen, por sigurisht dhe qytetarëve të huaj që vinë në Shqipëri në fund të gushtit apo edhe në shtator, pasi siç vazhdimisht kemi raportuar ka nga ata të huaj turistët cilët zgjedhin të pushojnë përgjatë shtatorit në Shqipëri dhe këtë e konfirmojnë edhe rezervimet në strukturat akomoduese përgjatë muajit shtator. Ne do të shohim në fakt dhe do ndjekim në këto momente dhe përshtypjet e turistëve të huaj, janë kryesisht italian, ata të cilët edhe dominojnë numrin e vizitorëve në Shqipëri. Kolegu Leonida Musaj ka marrë një intervistë për të shprehur edhe përshtypjet e tyre pasi kanë parë vendin tonë. I ndjekim në këto momente dhe më pas do të jemi me kolegun Leonida Musaj. Kemi bërë një tur disa ditorë në Malin e Zi dhe Shqipëri, në vende që nuk i kishim vizituar më parë, kalua mirë. Për çmimet në Shqipëri, mendova se do të ishin më të lira krahasuar me Italinë. Megjithatë, do të kthehemi sërish. Ishim në Shqipëri për disa ditë nga veriu në jug. Veçanërisht na pëlqeu deti si dhe mikpritja e njerëzve. Çdo gjë shkoi mirë. Fillimisht ishim 5 ditë në jug, në Qeparohe, më pas lëvizëm për 12 ditë në qytetet e tjera. U gjendëm mirë, çmimet ishin të arsyeshme. Mirë, do të presim për pak timi me kolegun Leonida Musaj për të treguar edhe shifrat e vizitorëve të cilët janë larguar, emigrantëve, sikur ndoqim në këto momente, pa dyshim që i kemi për shtypje më të mira, ka nga ata të cilët edhe vinë në Shqipëri për herë të parë, ka nga ata të cilët i rikthehen, ka nga ata të cilët vinë qëndrojnë edhe rikthehen për të investuar apo për blerë prona të banesa, apartamente, për të blerë dhe për të investuar në biznese të ndryshme. Mirë. Do të lidhemi vetëm për pak me kolegun Leonida Musaj, po si fillim për disa probleme teknike, do të jemi në një shkëputje shumë të shkurtër, i kthehemi pas në studio. Jemi rikthyer në të transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim për problemet shëndetësore që shfaqin apo që kanë fakt temperaturat e larta një ndikim jo shumë të mirë për disa të smurit kronik, kryesisht ata të cilët kanë probleme kardiovaskulare, kanë psuar përgjatë kësaj vere dhe komplikacione. Ne do të jemi me kolegun Simon Shkreli për të folur më tepër për këtë, pasi kolegu ka marrë interviste dhe një mjek i cili e shpjegon mjaft mirë pasojat, por jep edhe këshilla se si duhet të ruhemi. Simon. Simon, të përshëndes, ka qenë një verë nxehtë që ka sjellë pasojë edhe probleme shëndetësore. Personat që vuajnë nga sëmundjet kardiovaskulare janë ata të cilët, le të themi, e kanë vuajtur edhe më tepër, por sikundër edhe mjekët kanë ngritur alarmin, po preken edhe moshat e reja apo jo. Po, në fakt ky është një problem gjithandej, sa i përket prekjes së moshave të reja nga problemet kardiovaskulare, nga ana tjetër të smurit kronik të problemeve të personat cilët kanë probleme me sëmundjet e zemrës, pas mjekve, përveç temperaturave të larta, por edhe qëndrimi me kohë të gjatë në diell i këtyre personave, që është një shkaktar kryesor i cili sjell dhe komplikacione të rënda deri edhe në humbje të jetës. Nga ajo që vrehet, të paktën në spitalin rajonal të Shkodrës dhe në urgjencën rajonale të Shkodrës, kemi një numër që sjell rreth 30 persona të cilët shfaqen në urgjencën e spitalit rajonal të Shkodrës me probleme të ndryshme kardiake. Nga ana tjetër, në repartin e kardiologjisë kemi një situatë pothuajse të barabartë me verat tjera, duke qenë se personat të cilët buhen nga problemet e ndryshme kardiake lajmërohen më herët, duke pasur parasysh
edhe informacionet që kanë për shkak edhe të smundjes së tyre, por edhe kujdesit që duhet pra kemi një lloj shtrimi të barabartë. Nga ana tjetër, problemi kryesor sipas mjekëve është mungesa e aktivitetit fizik, mënyra e të ushqyerit, por edhe konsumi i tepërt i pijeve energjike apo edhe i pijeve të tjera të cilat shkaktojnë problemet me zemrën, të cilat sidomos gjatë periudhës së verës duhet të kenë parasysh dhe të kenë kontrole periodike, por edhe të kenë, themi kështu, një lloj aktiviteti fizik më të lartë, shmangen nga dielli, por edhe mënyrën se si ushqehen duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Ndërkohë ti ke marrë një interviste dhe mjekun kardiolog në spitalin e Shkodrës, le ta ndjekim në këto momente se çfarë thot ai. Ekspozimi në temperaturat e larta padyshim është një problem për gjithë popullatën, por veçanërisht rrezikum janë persona që vujnë nga probleme kardiake. Në praktikë ndonë përtiqme, po konstatojmë në çdo ditë prezantimin e pacientëve në tashmen e moshë të re. Kjo është lidhur ngushtësisht me stilin e jetesë, pra jo të shëndetshëm. Njerëzit duhet të priren drejt aktivitetit fizik, pra duhet shmangin mungesën e aktivitetit, pra inaktivitetin, sepse kjo çon në predispozimin e shfaqjes së smundjes kardiovaskulare. Keq ushqyerja dhe mungesa e aktivitetit fizik janë ndër armiqt kryesor të shëndetit dhe apeli i mjekut është mjaft me vend për të rinjt kryesisht të cilët janë kaq shumë të ekspozuar ndaj sëmundjeve. Simon Shkreli, të falenderoj. Të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Gjithë mirat. Mirë, kalojmë në tjera zhvillime. Ka nisur shpërndarje tekseve mësimore nëpër shkolla, paketat e librave nuk kanë mungesa, ndërsa do t'i marrin falas rreth 238.000 nxënës të arsimit 9-vjeçar dhe të tjerë në arsimin e mesëm që vijnë nga familje me probleme sociale dhe ekonomike. Esterin dhe Gjojan, lajmi se do të merrnin librat e shkollës, i ka emocionuar. Më ka thënë vetë mami, hajde shkojmë t'i marrim librat. Po ti që the? Unë emocionova nga lumturia. Po pse ka ishe lumtur? Sepse do shkoj në klasë të parë. Shoqet e kopshtit këtë vit nisin klasën e parë. Të pëlqejnë numrat apo shkronjat? Shkronjat. Tekstet ka nisur të shpërndahen në shumë prej shkollave nënvjeçare në vend, proces që do të zgjas deri në fillim të shtatorit. Nxënës dhe prindër po i tërheqen sipas një kalendari të hartuar nga drejtoritë e shkollave. Për të shmangur radhët tek Klodian Tanushi në Tiranë, një shkollë me rreth 700 nxënës kanë hartuar këtë grafik. Ne kemi bërë njoftimin në faqen e Facebook-ut të shkollës, ku janë njoftuar prindrit e klasave të paralele 3 para, 3 të dyta, 3 të treta dhe 2 të katërta. Ndërsa 2 të pestat dhe 2 të gjashta, 2 të shtata, 2 të teta, 2 të nënta, do bëhen nesër shpërndarja. E gjitha kjo gjë u bë për të mos pasur domethënë një mbingarkesë të punëve. Gjithashtu një gjë pozitive është fakti që kemi pasur një ardhje për 100% të librave. Pra, pa pasur asnjë lloj mungese në këtë lloj drejtimi. Paketat e librave nuk kanë mungesa, ndërsa rreth 238.000 nxënës në të gjithë vendin do t'i përfitojnë falas, por jo të gjithë do të jenë tekste të reja. Nga klasa e parë deri në të katërt janë libra të rinj, nga klasa e pestë, e gjashta e shtata janë libra të përdorur, por kemi edhe libra të rinj brenda atyre nga ato që nuk janë të përdorur, ndërsa e tita e nënta i ka libra të rinj. Shumë prindër thonë se kjo është një mbështetje në prag të nisjes së vitit të ri shkollor. Dhe në gjitha të reja është edhe ndim nga ana ekonomike, jo vetëm për mua, po për gjithë. Me libra falas do të fejsen gjithashtu dhe nxënës të arsimit të mesëm, që vijnë nga familje me probleme sociale dhe ekonomike. Për sigurimin e teksteve shkollore, këtë vit Ministria e Arsimit ka vënë në dispozicion rreth 9 milion dollar. Mirë, do të jemi me kolegu Roland Beqir në këtë moment për të folur për festivalin kombëtar të komedisë që për të 11 vit radhazi mbahet në qytetin e Korçës, ku bën bashkë trupa artistik nga të gjitha tremat. Roland, të përshëndes, një event artistik shumë interesant, besoj i rëndësishëm për Korçën.
Po, është si që thatë edhe ju, i 11 vit radhazi që në qytetin e Korçës organizohet festivali kombëtar i komedisë. Por, ky festival nuk është vetëm kombëtar, pasi trupat që marrin pjesë në të janë nga Ballkani, edhe nga Ballkani. Ne do të kemi disa trupa që vinë nga Kosova, që vinë nga Maqedonia dhe Maqedonia e Greqisë, që është trupa e Selanikut. Por, drejtore, si që thale, drejtore, isha programisht i teatrit të Korçës, zonja Zamira Kita, komedit janë të larmishme, janë zgjedhur autor shqiptar, por dhe të huaj, por nuk është vetëm ajo komedia që të bën për të qeshur, por edhe komedia dhe humori i zi që do të jetë pjesë e kësaj komedie. Të mos harrojmë edhe faktin që me që Korça është organizator, këtë vit do të vendoset edhe për të disatën herë komedia Karnavalit e Korçës me njëri konceptim të ri që do të na vijë që do jetë edhe përmbyllje e festivalit. Po kështu janë edhe trupa që vinë nga Greqia. Aty do të ketë edhe komedi për shëndetëse që nuk janë pjesë e festivalit. Dhe në fund që do të mbyllet këtë festival më datën 2 shtator, do të jetë juria profesionale ku janë emrat njohur të artit skenik, ku mund të përmend edhe zotin Qim Gjepa, sekretare jurisë, apo Luiza Gjovani, ato që do të shpërndajnë edhe... Dhe sa ditës gjatë, Orland? Është 8 ditë, ku 7 janë komedi konkuruse dhe një do të jetë nga Greqia për shëndetëse, ku do të jetë një komedi muzikor. Pra, kjo do të jetë gjithë panorama e festivalit, por ne kemi intervistuar para prakisht të fillon sot festivali drejtoresht në teatrit Andon Zakushajuki, zonjë Zamira Kita, ajo letë në bëjë edhe një panoramë në të qartë se qëfar përmbajnë këto komedi që janë përzgjedhur për këtë festival të 11 në vit në qytetin e Korçës. Mirë, Roland, unë të falenderoj për këtë raportim, por në fakt i ke marrë dhe në intervista, kështu që drejtoreja e teatrit Zamira Kita, cilën ti e ke në intervistë, ndjekim këto momente. Është i 11 vit që në Korçë zhvillohet Koko Festi, për ne është një fest e madhe jo vetëm teatrore, artistike, por edhe sociale, sepse gjithë qyteti është në këmbë me shumë gëzim për të pritur komedin. Është Koko Fest, Korça Komedi Festival, janë komedi, sigurisht që jo të gjitha janë argëtuese dhe vetëm për të qeshur, por shumë për tyre janë komedi të zeza, që sjellin edhe një mendim të fortë, që japin për cilin edhe emocion, por sigurisht kënaqësinë dhe gëzimin dhe të qeshurën që është kryesorja. Do të filloj me Vasha Zheleznova. Është një vepër Maksim Gorkit me regjinë Enke Fezollarit, është prezantimi i teatrit Andon Zakoçajupi të Korçës, sigurisht që është shumë kënaqësi për ne që do të jemi të parët që do ta çelim. Në natën e dytë ne do të presim trupën e Vlorës, e cila vjen me një komedi shumë interesante për të vazhduar me Prishtinën. Prishtina ka Club Albania, një komedi të vënë në skenë nga Fatos Berisha. Do të vim të këshfaqja përshëndetëse që është ditën e shtunë në datën 31 gusht, me sillim Marika Mëquajn, Marika Mëtharasin, që ju kushtohet dy këngëtareve greke, është një muzikal që do të shoqërohet e gjitha me muzikën e bukur greke, me këngët e vjetra të Greqisë dhe jo vetëm, për herë të parë një teatr grek i teatrit kombëtar të Greqisë së Veriut, nga Selaniku, vjen në Koko Fest dhe vjen në Shqipëri. Unë do t'ju ftoj të gjithëve që ta ndiqni. Do të vazhdojmë pastaj në datën 1 shtator, do të kemi 10 vjet martesë, vjen Gentian Zenela dhe Ambja Xhunga. Në datën 2 ne kemi kënaqësi të madhe, të presim aktorin e madh Viktor Justi që nuk resht së prodhuari, së bashku me Leka Bungon që e ka shkruar veprën dhe e ka vënë në skenë. Ne me shumë respekt, mirënjohje dhe përulje do ta presim këtë vepër, do t'i presim këta dy artistë më dhenjtë të Shqipërisë. Në datën 3 vjen Driada Dervishi. Krimi është vetëm i imi, është një komedi e cila është vënë në skenë nga Teatri Migjeni në Shkodër dhe më pas e mbylli me Karnavalet e Korçës. Gjithë kalendari ngjeshur, Roland, për... Kalendari pasur është dhe besoj se duke u nisur dhe nga eksperienca e viteve të kaluara, pjesëmarrja është masive, ka dhe jo vetëm nga qyteti Korçës, por ka dhe sidomos ato shfaqje që do të jenë në fundjavë, do të ketë edhe shumë vizitorë që do të zgjedhë në Korçë, ndoshta enkas edhe për këtë. Por gjatë gjithë këtyre ditëve do t'jenë dhe emrat njohur të ekranit dhe të skenës shqiptare që do t'jenë mësafirë në Korçë, kështu që do t'ket edhe bisedat të ndryshme, do t'ket edhe shëtikje në qytetë,
që gjithë aktorët mund të bëjnë edhe fotografi me adhuruesit e tyre për qytet. Pra është një javë goxha e pasur, praktikisht duhet të thënë për kohë. E kjo është një gjë shumë e mirë dhe një lajm shumë i bukur. Unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Dhe kështu kemi ardhur në fund të Shqipëria Sot, si gjithmonë ju kujtoj të klikoni në webin ton abcnews.al për gjithërat jetë të tjera zhvillime të zbardhura në radio na gjeni në frekuencë 105 FM. Në edicionin e mesditës do të jeni me kolegen Kasandra Pali, qëndroni me ABC.